Teatri kombëtar duhej restauruar, Zgarbi zbulon bisedën me Ramën, a i bëri çfarë deshi. Publicisti Vittorio Zgarbi është përballur mbrëmjen e sotme me arkeologun e njohur Eritian Cekë, ndërkohë që ky i fundit i ka kujtuar dhe shembjen e teatrit kombëtar, ku i tha se nuk ka asnjë fjalë për shembjen e tij. Vittorio Zgarbi deklaroi se ishte kundër shembjes së teatrit kombëtar dhe zbuloi se i kishte kërkuar miku të tij Edi Ramës që të restaurohej, por ai bëri si deshi. Unë i thash miku tim Edi Rama të mos e shemte teatrin kombëtar. I thash atë gjë që më pas ai nuk e bëri. Nuk doja të hyja në polemik për atë. Unë i thash ta mbante të restaurohej. Unë i dash një këshill, por ai bëri atë që donte, tha gazetari italian. Për sa i përket deklaratës së tij në lidhje me qytetin e Bylisit si qytet grek, Zgarbi tha se nuk donte të krijonte polemik. Unë kam thënë që Bylisi është i lirë që komunikon me një qytet grek. Nuk kam pasur asnjëherë qëllim të bëj polemika. Nuk e kuptoj ku është polemika. Kam bërë ca leximet të autorëve të huaj dhe atë tregova. Nuk e kuptoj ku është polemika këtu, sqaron Zgarbi.